Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Shqiptare çelët me titullin Vrasje makabre, babai qëllon me thik dy vajzat, njëra vdes. Gjykata e Tiranës firmosi dy ditë më parë divorcin e kujtimi Ibrahit nga gruaja. Ngjarja te Jordan Misja. Elidona 17 vjeçare mori në telefon policin, kur të atit nuk i shkrepi automatiku, ai e qelloi me thik duke e lënë të vdekur. Plagoset edhe e motra 22 vjeçare. Falet i forti i Tropojës, Riza Malej, i kishte mbetur më pak se një vit burg. Ja historia e njeriu që ishte kthyer në tmerrin e policisë. Dënimet e një pasnjëshme të Tropojanit dhe aksidenti që e la të gjumtuar në pjesën e sipërme dhe i humbi shikimin. Një kronik nga Klodiana Lala, Sjell Holsi. Nga Helmaz Zagjiraj, botohet opinioni ditës me titull Kina si faktor në ekuilibrat global. Nga Shaban Murati, pika e ngopjes për diplomacinë e Kosovës. Intervista, ana tjetër e poetit, Lazgush Poradesi, pikturat e Lazgushit, e Bia, korespondenca zbulon modelet që pozuan për të. Ilir Meta, me Partinë Socialiste në duet, Lëvizja socialiste për integrim nuk i personalizon institucionet. Vizita me Ramën të shtëpia e Kadares. Një koment nga Fisnik Ziqishti mban titullin Sëmundje që merr jetën tona çdo ditë. Profesionet e lira, ja sigurimet që do të paguani, llogaritja. Pronat në Tiranë, emrat dhe mungesat në dokumentacion. Arkivi nga 1993. Deklarata Janullatos, terrorizmi të luftohet varfëria. Operatori shpërndarës energjisë elektrike, dokumentet, kontratet provizore, 100.000 abonentët që janë kualifikuar. Lajmërimi, investimet në bursa, autoritetin mbikëqyrjes financiare, kujdes nga mashtrimet, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqen e parë sjell titujt Baba i dehur vret me thik vajzën 16 vjeçare, plagoset edhe motra. Tiran, 56 vjeçari kujtim Ibrej, godet me thik dy vajzët e tij pas një sherri me ish bashkëshorten. Vdes 16 vjeçarja, rënd e motra 23 vjeçare. Spiroksera në burg, provat për vjedhjen e 300.000 dollarëve. Berisha ndryshe nga Partia Demokratike, akti porositur për qëllime politike. Patozi, flirti me Lëvizjen Socialiste për Integrim, vetvrasje për Partinë Demokratike. Nuk duhet të përdoremi si garnitur kërcënuese. Intervista. Deputeti Partisë Demokratike flet për strategjinë e opozitës, për zgjedhjet e parakoshme. Si rrëzohet qeveria? Në Gjirokastër, Rama dhe Meta për Kadaren, përfaqëson identitetin ton europian. Investigimi, kompani nga parajsat fiskale fshihen pas konsensionit të TVSH-s. Elbasan, tutore tri femrave, arestohet 47 vjeçarja. Flet Gjevat Gjana, si kërkoj avzinele të kapi me nverin me dy batalione nga Kuksi. Një opinion nga Presh Zogaj mban titullin Force e arsyës dhe aksionit që rrit opozitën. Nga Çapavi Gjokutaj, Venusi me burg. Nga Muslim Urizi, listat e hapura dhe listat e mbyllura. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, në faqen e parë veçon titujt, Tiran, babai masakron të bijat. Ngjarje rënd në Laprak, 56 vjeçari divorcuar tentoi që të qëllonte me Kalashnikov. Detajet e krimit, vajza me e vogël vdiq ndërsa mbronte motrën e madhe. Vrasësi jetonte në një qati me pjesën tjetër të familjes edhe pas ndarjes, bënin sherr për përdorimin e alkoolit. Ekspertimi, zbërtheje 9 celularët në mjetin e vrasësve të Çollakut. Zgjedhjet, kalendari, socialistët do zgjedhin delegatët e kongresit brënda 15 shkurtit. Gjyqi, Spiroksera, kyçet e 313, si u mashtrua me aktivitetet, ish ministri punës del para trupit gjykues, çfarë ndodhi në seancën me dyrë të mbyllura, prokurori sjell foton e montuar të një aktiviteti të parealizuar. Një opinion nga Arbero Zhani mban titullin Indinjata justifikuar e Berishës për arestimin e Kserës. Debatet për çajin shqiptarët në Këshillin e Evropës. Rezoluta e Kosovës humbet për një vot, fiton Serbia. Tiranë, biletat e urbanit 40 lek.
Bashkia vendosë 10 kushte. Nga sot, qytetarët e Tiranës do paguajnë më shtrenjtë biletën e autobuzit. Bashkia kërcënon operatorët për shkeljet. Për këtë çështje dhe për problemet të tjera që lidhen me Bashkinë e Tiranës, ne sot kemi të ftuar në emisionin ton zotin Erjon Velia, kryetari i Bashkisë së Tiranës. Menjëherë pas përfundimit të leximit të gazetave, ne do të kemi në studio për një intervistë zotin Erjon Veliaj. Shëndetësia, testimi bluzave të bardha më 10 shkurt, ikën kush nuk kalon. Eva Sulej, fotografe, fotot e mija që nudot nuk duhet të përfliten më. Fotografe prezanton në qendrën rinore të Tiranës 20 fotografi nudo, të trupit femëror. Përdorimi mjegullës dhe fsheja fytyrës vinë si mjet e mbrojtëse për modelet nga paregjykimet e shoqërisë. Izet Aliu, epidemiolog, virusi Zika, si luftohet sëmundja që po tmerron shtatë zënat, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt dosje e plot, 6 eventet që lanë në qeli Spirokserën. Gjykata e Tiranës caktoi masën e sigurisë arrest me burg nda ish ministri të punës Spiroksera dhe ish vartës si të ti Artevis Mene, të dyshuar për vjedhje duke shpërdoruar detyrën. Prokuroria zbardh të gjitha akuzat nga ish ministri që dyshohet se ka abuzuar me 6 aktivitete sociale për shtresat në nevojë. Arestimi Kserës, Berisha, Lalla të ndaloi praktikat ataviste. Krimi në familje, babai qëllon me thik dy vajzat, vdes 17 vjeçarja. Një vajzë vetëm 17 vjeç që humbi jetën pasi u qëllua me thik nga babai i saj në gjendje të dehur, ndërsa e motra mbeti e plagosur rënd. Ngjarja e rënd ndodhi rreth orës 19:30 të ditës së djeshme në zonën e Laprakës në Tiranë. Vrasja e Çollakut, një komisar në Arrati, shtraza në burg pa afat. Gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurisë arrest me burg pa afat për Denis Shtrazën, i dyshuar si personi përfshirë në ekzekutimin e gazmen të Çollakut. Policia ngrej dyshime se operacioni për arrestimin e komisar Ervin Dalipajt mund të jetë dekonspiruar. Nga shoqërimi në ditën e rëmbimit të Çollakut, në lëshimin e urdhër aresteve për Shtrazën dhe oficerin madhor të policisë. Biletat e autobusve 40 lek, Partia Demokratike e Qytetarve, bënje rezistencë, lajmërohen protesta. Ngërçë cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Pashallarët e kuq, ky Koço Kokdhima është bërë si Ali Pasha këtu në jug. Kadarel lë djepin e lindjes në shtëpi, hapet për vizitorës shtëpia muzeu Ismail Kadares. Djeka që në dita zyrtare hapjes së shtëpis Kadare, tani e këthyre në një qëndër muzeale. Nga Rudina Gjunga, në rubrikën Albanian Stories, historisë shqiptare, vjen artikulli Kadare dhe kronika e Shqipëris. Në rubrikën Opinion, nga Malvina Tema, bëtojt artikulli Rekonstruktimi projektit të Sëmajtës, trajektoret e hartës post-marksiste. Një opinion nga Aleksandr Kudashev, Gjermanët e pasigurt, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt shpërthen Aurel Plasari, rrjeti Sorosit, fidanishte internacionales komuniste. Kush është dallavergjiu ndërkombëtar që shfaqet në Shqipëri në kohë krizash? Kulishi i multimiliarderi George Soros, deklarata e Kinkel dhe e vërteta e skemave piramidale, sponsorizusi mashtrus me emrin Abraham, përplasja me Soros për pedagogët që nuk vlenin as për kaldajist, presidenca, largimi lapskuqit Front Nazi dhe njoftimi pranë departamentit amerikan, denoncimi Berishës, heshtja e Partisë Demokratike dhe pse qeni nuk le kur takohet me hajdutin që e ushqen. Rëfimi oficerit të krimit ekonomik, gjatë 2015-ës dhe janarin e 2016-ës u përgatitën 303 dosje për lidhje me ministra, deputet, dekan, jurist dhe drejtues lokale qëndror me dëm 2.5 miliard lek. Një opinion nga Ina Zhupa mban titullin Diplomacia pa busull. Nga Vjolca Lubonja, katrahura me tekstet që përmbytin shkolla. Skandali në Delvin, pas shkarkimit të kreut të arsimit në Saran, Partia Socialiste i merë aleatit të vetë, Lëvizje Socialiste për Integrim edhe drejtorin e Delvinës. Osman Murat, ish ministri i tregtis, sa poshtë ka rënë Partia Socialiste kur Garda Republikës kontrolon të zgjedhurit në takimin e Vlorës. Sekretari përgjithshëm i Partive Popullore Europiane, nuk ka reformë në drejtësi pa kompromis Parti Socialiste, Parti Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe shoqatat e gjyqtarve dhe prokurorve.
Politika e ditës, Silvi Bardhi, si u mashtruan qytetarët me çmimin e biletave. Skandali forumit rinor Eurosocialist Shqiptar dhe droga e kapur në autobus. Ndërhyrjet e rënda te Sahati, transportet dhe arsimi. Aktualitet, përse nuk shkarkohet shefja e financës në Korçë. Shtatorja e Gjimradës në Shkodër, mungesa e kritikës letrare, flasin Ferdinand Hysi, Fejzi Murati dhe Vasil Tabaku. Elita ushtarake, forcave të armatosura, dokumentet sekrete, urdhri shtetror për mbylljen e shkollës së mesme ushtarake Skënderbej, mësuesit dhe oficerët që punuan për 5 dekada, shënimet e kolonel Zydi Krojit. Në brendësi të gazetës Telegraf sot është suplementi Pena Shqiptare. Në këtë suplement botohen kritik letrare nga Enrieta Sina, Aimones Aliu, Gëzim Lojdia, Ermelinda Pashaj, Basir Bushkashi. Tregime dhe fabula nga Kostandin Dhamo, Dragua Sheu, Greta Qullaj, Bukurie Bushati. Poezi nga Claudia Malej, Bajram Sanameti, Besim Cengu, Vladimir Muqa, Alberta Bazej. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë sjell titujt 1979, sekreti i vajzës Ramiz Alis, ekskluzive. Profesor Dr. Sabit Brokaj, pjesa e dytë, një episod i panjohur mbi marrëdhëniet mes Ramiz Alis dhe Sali Berishës. Rëfimi plot botohet në brendësitë të gazetës Dita. Ekonomi, Shqipëria e shitur për dy aspra, masakra me koncensionet, shifrat e koncensioneve kyçe. Një analizë nga Bedri Islami mban titullin Rasti Ksera, fillimi i ngritjes apo rënja finale e drejtësisë. Nga Arben Duka vin vargjet, asnjë varr nuk më mban dot brenda. Të dhënat e Europol, alarmi, 10.000 fëmijë të zhdukur në Europë. In memoriam, shkrimtari që nuk ndenjë më njanë, 10 vjet pa Vath Koreshin. Shëndeti, intervista, infeksionet urinare të fëmijët, ç'duhet të dinë prindrit, këshillat e mjekës infeksioniste, kur shpeshtohen rastet dhe si mund të kurohen. Telebingo, raporti financiar për xhiron nr. 4, data 31 janar 2016, është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Masakra e Berishës me koncensionet, dëmi kolosal që i shkaktuar ekonomisë. Nga Merobaze bëtojt editoriali me titull Pse Berisha po e tërheq Partinë Demokratike tek modeli Mziu. Nga Andi Bushati bëtojt opinioni me titull Pse Berisha doli kundër Partisë Demokratike zyrtare. Nga Panajot Barka, arestimi Spiro Kserës, drejtësia e munguar dhe përkatësia etnike e ti. Nga Gjovani Shyti, Blushi sfidon për sëri. Rritja çmimi të biletës, bashkia u vë 10 kushte urbanve. Dyshimet, Ervin Dalipaj dhe Denis Shtraza u njoftuan se do arestoheshin. Berisha me nëmbrojtje Spiro Kserën, Njela, ka frikë për vetën dhe gruan e ti. Ngjarje shokuse në Tiranë, babai vret me thikë vajzën 17 vjeçare, plagos edhe vajzën tjetër. Anët e panjohura të Bajram Curit. Antena brenda familjes, kunati kalon në skanerin B për rastin Ksera. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Shqip në faqen e parë sjell titujt Pëllumbi, nuk ka surprizë në Kongres. Rama mbetet kryetar. Profesori i Partisë Socialiste kundër zgjedhjeve, na dëmtojnë. Ndocej, nëse zgjidhem, prish koalicionin me Metën. Bamir Topi, presidentin e ardhshëm ta zgjedh populli, flet edhe për reformën në drejtësi. OSB, Nishani ende në dilemë për ambasadorin, pikpyetje për kandidatin Gazheli. Të moshuarit i gjenden 52 foto vajzash të mitura, historia e manjakut 68 vjeçar Dedej, fotografoi dhe të bijën në momente intime. Babai Deur plagos me thik dy vajzat, njëra nuk i mbjeton plagës, Tiran, ndërhyn në sherin mes të atit dhe nënës së tyre. Dyshime për dekonspirim, Shtraza dhe Dalipaj u njoftuan për arestimin, ish komisari u shpëtoj prangave. Hetime grupit. Deklaratat, arestimi ish ministrit Ksera për Çan Berishën dhe Bashën. Gjykata e lënë në burg, Ksera, jam gati të përballem me ligjin. Ekonomi, Cani për plasje me kontrollin e lartë të shtetit, nuk i pranon 10 rekomandime. Letër kredit, financat akuzohen për favorizim të privatve. Marveshja, Fondi Monetar Ndërkombëtar shtyn lëvrimin e dy kësteve prej 73.8 milion eurosh. Intervista, specialistja, mushkonja që shkakton virusin Zika ndodhet edhe në Shqipëri. Rreziku nga virusi që po kthehet në epidemi.
Tiranë, nga sot çmimi biletës së urbanëve 10 lek me një shtrenjt. Flutura Açka, çdo çast erotik vdes. Poezia e bën atë të papërsërit, të përsëritshëm. Në brendësitë të gazetës Shqip, si gjithmonë në suplementin ndryshe, psikologji, çdo të thotë je njëri shumë i mirë. Karriera, 6 gjërat që nuk duhet i tolerojmë. Çudia, një qytet ku celularët janë të ndaluar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shqip. Gazeta 55 në faqen e parë titujt Edi Rama deri në Kongres, gënjeshtra me thesë. Në një fazë delikate ku deputetët si Kokdhima më shumë po i prishin se po i ndreqin punë, për kryeministin po kthehet urgjente një fushat mashtrimesh për të shtrënguar radhët në prag të një situate politike të paqartë. Sot një zbatimi i gjobës korruptive të Erion Veliajt, 400 bileta urbanit, 16.000 lek aboneja, opozita, qytetarët të nisin revoltën, të mos paguajnë që të mos mbushin xhepat e Veliajt. Partia Demokratike, emërimet e personave me lidhje kriminale në poste kyçe vazhdojnë. Ali Beaj, dyshja Tahiri Shullazi, emërojnë Besmir Qebini në krye të antikontrabandës. Konçensione, deputetja demokrate, qeveria po shfrytëzon hapësira ligjore për qëllime klienteliste. Tabaku, konçensionet e firmosura në dy vite po marrin para nga arka e shtetit. Investigimi i agjencisë BIRN, pas konçensionit të TVSH-s, fshihen kompani fantazma nga parajsa fiskale dhe të panjohura për publikun. Fakti, janari mbyllet pa lëvrimin e dy kësteve të kredis të Fondit Monetar Ndërkombëtar për Shqipërinë. Nga Sali Berisha në rubrikën politik vjen prononcimi të ndalet përdorimi në prokurori i praktikave ataviste që kompromentojnë rënd që në nisje procesin e hetimit. Forum, nga Mehmet Elezi në rubrikën në gjuhën tonë të bukur Shqip vjen artikulli Kangur. Nga Sejdi Peka vjen opinioni në Vlorë shfaq sozie për çudnuar e diktatorit Hoxha. Nga Farid Zakaria, ngritje e pandershme Donald Trumpit dhe Ted Cruzit. Një dosje sjell tituj të 70 vjet nga dënimi i organizatës Bashkimi Shqiptar në Shkodër. Nisja e procesit gjyqësor, zbulohen falsifikimet e hetimit. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Standard në faqen e parë titujt zbulohet raporti. Administrata Rama, 911 milion euro shkelje ligjore në 2 vjet. Shkeljet nga tatim taksat 92 milion euro. Në Dogana, dëmi i shkaktuar 31 milion euro, ndërsa në prokurime 99 milion euro. Fatura me lartë e dëmit i takon marveshjes me Qez. Ish ministri në Burg, zbardhe dëshmia e kserës në gjukat, ndalimi im politik, flet avokati Gens Gjokutaj. Shpërdoroj detyrën, gjukata në Burg ish ministrin e punës dhe çështjeve sociale Spiro Ksera, i shkaktoj shtetit një dëm për 30 milion lek të reja. Leja e drejtimit, kushtet dhe tarifat e reja, ndryshime në procedurat e regjistrimit. Krim në familje, babai qëllon me thik dhe vajzat, humbjetë në spital njëra prej tyre. Flet kreu lëvizje socialiste për integrim, mardhënja me Ramën, Meta, atje ku shihni duele, unë shoh vetëm duete. Intervista, sekretari Partive Popullore Europiane, Partia Socialiste të ndjek linjën konsensuale për reformën në drejtësi. Alarmi, për herë të parë që nga viti 2010, Shqipëria humbi trendin pozitiv të eksporteve, jashtë shifrat. Konçensionet e firmosura, Partia Demokratike, goditet konkurenca e lirë, qeveria po shfrytëzon hapësirat ligjore. Rritet çmimi biletës së urbanit, bashkia 10 kushte shoqatave, Partia Demokratike qytetarve, mos paguani, sot hy në fuqi. Krim në familje, babai qëllon me thik dy vajzat, humbjetën në spital njëra prej tyre. Në brendësi të gazetës Standard, sot është suplementi Mistere, 20 misteret e ndetë të pasgjidhura në botë. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi në faqen e parë sjell titujt Me strukturat në Gjirokastër, Meta, fuqizimi lëvizje socialiste për integrim forcon stabilitetin politik, kontribut për zhvillimin e vendit. Lëvizja socialiste për integrim fuqinë e saj e ka te njerëzit, pas një diskutim që kjo fuqi do të rritet, duke u lidhur gjithmonë më shumë me qytetarët, me shqetësimet dhe me hallet, duke luftuar çdo ditë për të zgjidhur ato. Deputeti LSI-s për qarkun e Gjirokastrës Vangjel Tavo, strukturat e LSI-s gjithmonë pranë njerëzve dhe në shërbim të tyre. Prononcimi kryetarit të grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Vasili, reforma në drejtësi. Debatet politike nuk do të avonojnë, duhet konsensus nga të gjitha palët.
Ceremonia për urimit të shtëpisë restauruar të shkrimtarit të njohur, Ilir Meta, ka dare përfaqësues i denjë kulturës së kombit ton dhe të identitetit evropian të tij. Inspektimi punimeve në Ujësjellësin dhe Landfillin dhe Portin e Sarandës, Agjinasto, investime shumë të rëndësishme me ndikim të madh në zhvillimin e turizmit. Raporti i vlerësimit të arritjeve të nxënësve të klasave të tretë dhe të pesta. Zëvendës Ministri i Arsimit Nora Malaj, udhëfyes për të orientuar prindërit drejt prirjeve të fëmijëve. Pas marrëveshjes me Bankën Evropiane të Rindërtim Zhvillimit për mbështetjen ndaj agrobiznesit, banka tregtare rrisin interesin për kreditimin e bujqësisë. Rritje të aktivitetit të fermerëve. Një koment nga Jeffrey Sachs mban titullin Instrumentet për zhvillimin e ekonomisë globale. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Euro Albania, periodike demokristianëve, sjell titujt Ligësia e administratës shtetërore. Një opinion nga profesor doktor Lush Susaj dhe kryetari i demokristianëve Nard Ndoka. Susaj: Shqipëria dhe shqiptarët ndihen të braktisur dhe të harruar nga administrata e tyre. Ndoka: Reforma zgjedhore, domosdoshmëri dhe garanci për zgjedhjet e nesërme. Editoriali i sotëm është shkruar nga Pashko Gecaj, mban titullin Koha që politikanët i kthejnë borxhin Shqipërisë. Avokat Sergjo Mazreku, 21 janar, betejë akuzash mes palëve. Nga Lek Shkafja bëtohet artikulli Altari 2016, viti shenjtores Nën Tereza. Një opinion nga Mevlut Busi titullohet Demokracia vërtetë apo Republikë partish me tartufe lanet. Intervistë me shkrimtarin dhe studiosin e mirënjohur Isak Ahmeti. Nga Qazim Sheu vjen artikulli Analizat nga Dedyn Suli për koreografinë. Ëndër mërguar, libri autores Manushake të romani. Nga Luzim Logu, gazetari i Veriu të ëmbël. Kultura, gruaja që këndoi e para me Lahut, shkruan Gjon Neçaj. Vlerat letrare dhe historike në librin e Halil Ramës janë titujt e faqes së parë të gazetës Euro Albania. Gazeta Nacional në faqen e parë titujt Mos marveshja, akti madh i tradhtisë kombëtare. Një dosje përgatitur nga Urab Butka. Intriga jugoslave për prishjen e një anshme të marveshjes së Mukjes. Editoriali i sotëm është shkruar nga Migen Arllati, mban titullin Pegasi i shërben kombit shqiptar në letërsi dhe arte. Lidhe shkrimtarëve dhe artistëve Pegasi Kosova, Revista Nacional merr çmimin e medias afirmuese të vlerave intelektuale mbarkombëtare. Një dosje përgatitur nga Samir Maloku mban titullin Shoqëria civile kërkon të vendosen monumente të ushtarëve aleat dhe pllaka përkujtimore në Tiranë. Nga Fatmir Minguli, pushtuesit ballkanik dhe pushtuesit jashtë ballkanik. Ferik Fera, poeti që përjetoi dhe i mbijetoi Ferrit komunist. 80 vjetori Ismail Kadare, jam i habitur nga festimet, nuk u kujtua Skënderbeu. Nga akademik Gjovalin Shkurta i vjen shënim për librin Jani Vreto, jeta dhe veprat i akademik Alfreducit. Një studim nga Niko Stilos me titullin Anastas Voci dhe poezitë e tij arvanitase. Kritika Sejdi Berisha, Reshat Nurboja, Unë dëshmi kohe. Një studim nga Shpendi Topollaj, Pushkini, bardi shpirtëndezur i poezisë. Nga Fatbard Rostemi, poeti ndos gjetja, lindi në skamje dhe vdiq në mjerim. Proz nga Barim Iftari, Megi Kulsi, Dea Koka, Qershis Dyrmish, Jakov Solomon, Ilir Buçpapaj. Poezi nga Mustafa Spaju, Qazim Sheu, Konstantin Dhamo, Prend Ukaj, Faslia Liti, Edlira Jorgji Doko. Është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Nacional. Gazeta Shëndet Plus në faqen e parë ndër të tjera veçon titujt Gjaku në urinë, shkaqet dekurimi. Profesor doktor Elmaz Eltari flet lidhur me problemet që sjell prania e gjakut në urinë dhe trajtimi. Rezar Deveja, zemra dhe trajtimi i sëmundjeve të lidhura me të. Evin Dani, Mansie Penisi, besimet e gabuara. Petri Drini, përfitimin e masazhit për pacientët me diabet. Blerina Bombaj, kulloshtra. Eliksiri i rinisë për njeriun. Kur shkaravisim librat e mjekësisë me zemra, është një suplement në brendësitë e gazetës Shëndet Plus. Të janë titujt e faqes së parë të gazetës Shëndet Plus. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë sjell titujt Spektakël i Kuksit, flamurtari tregon muskujt. Administratori Idrizi, Veliu më kërkoi rikthimin, por skuadra nuk e do. Emini do pjet bylisit, Duro. E dia që bën diferencën, ky është vetëm fillimi. Kapiteni Shkëmbi, Partizanit i dham një shans, jep se po çalon Skënderbeu. Një opinion nga Gëzim Sinemati mban titullin Koka e Skënderbeut në një qese me 5 milion lek. Mercato, Tirana tenton Papën për mesfushën. Partizani, fiksimi për sulmues, zbulohet kushti për Agostinelin.
Mavre qëndrova te Kölni për Europianin. Mbrojtësi kthehet titullar pas 8 muajsh. Mendova largimin, më bindi trajneri. Derbi Milanos, Milan magjik në derbi shtyp Interin. Kryesuesit Napoli Juventus lum golash në sprintin për titull. Gjermani Bayern i falet Levës për hum Martinezin. Spanjë Reali luan tenis kundër Espanyolit. Triplete Ronaldos. Ish mbrojtësi Teli, kthesa e vllaznis ka nisur nga Cungu. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Rikthehemi sërish në faqen e parë të gazetës shqiptare ku veçohen këto tituj. Vrasja makabre. Babai qëllon me thik dy vajzat, njëra vdes. Gjykata e Tiranës firmosi dy ditë më parë divorcin e kujtimi i bret nga gruaja. Ngjarjet e Jordan Misja, Elidona 17 vjeçare mori në telefon policin kur tatit nuk i shkrepi automatiku. Ai e qelloi me thik duke e lënë të vdekur. Plagoset dhe e motra 22 vjeçare. Falet i forti i Tropojës, Rizam Malej, i kishte mbetur më pak se një vit burg. Ja historia e njeriu që ishte kthyer në tmerrin e policisë. Dënimet e një pasqeshme të Tropojani dhe aksidenti që e la të gjumtuar në pjesën e sipërme dhe i humbi shikimin. Meta, me Partinë Socialiste në duet, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk i personalizon institucionet. Vizita me Ramën të shtëpije e Kadares. Nga Fisnik Zicishti bëtët komenti sëmundje që merë jetët tona çdo ditë. Nga Shaban Murati, pika e ngopjes për diplomacinë e Kosovës. Nga Elmaz Agjire, Kina si faktor në ekuilibrat global. Pikturat e Lezgushit, e Bia, korespondenca zbulon modelet që pozuan për të. Intervista, ana tjetër e poetit. Lajmërimi, investimet në bursa, autoritetin mbikëqyrjes financiare, kujdes nga mashtrimet. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike, kontratat provizore, 100.000 abonentët që janë kualifikuar, dokumentet që duen. Profesionet e lira, ja sigurimet që do të paguani, logaritja. Arkivi nga 1993, pronat në Tiran, e emra dhe mungesat në dokumentacion. Deklarata e anullatus, terrorizmi të luftohet varfëria, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Ashtu siç njoftova pak më parë në pjesën tjetër të emisionit tonë, do të kemi një intervistë me zotin Erjon Velia, kryetari i Bashkisë së Tiranës. Por më parë do të regjin të transmetoj një blok informacioni të tjera dhe pastaj rikthehemi sërish së bashku në këndin ton të intervistave të emisionit Koha për të zgjuar.